Reforma e ndërmarr nga qeveria në arsimin e lartë ka zbritur sërish në sheshin e kryeqytetit studentët e universiteteve shtetërore. Ligji I cili parashikon financimin e universiteteve private dhe rritjen e tarifave të studimit për studentët e universiteteve publike, kundërshtohet nga studentët dhe pedagogët pasi sipas tyre ky ligj deformon të drejtën për një arsimim të barabartë për të gjithë. Me pankarta në duar kundër reformës, studentët e nisën marshimin e tyre nga korpusi universitar në sheshin Nën Tereza, drejt godinës së kryeministrisë. Edhe pse ligji ka kaluar në kuvend dhe gjen zbatim vitin e ardhshëm, studentët theksojnë se nuk do t'i ndalin protestat e tyre deri në zhbërjen e këtij ligji. Një nga iniciusit e hershëm të protestës që ka kundërshtuar këtë reformë, pedagogu Universitetit të Tiranës Arlin Qori, thekson se qeveria duhet të stimulojë arsimimin e shtresës së varfër të popullsisë përmes politikave të drejta të rishpërndarjes. Qeveria duhet përcaktoj nevojat shoqërore se për sa student ka nevojë ky vend. Dhe për ata student që ka nevojë në bazë të meritës, do duhet të financojë të gjithë. Përmes një politike më drejtë rishpërndarëse, përmes luftës ndaj korrupsionit, përmes luftës ndaj abuzimeve. Imagjinoni, po sigurt kishim ne një prokurori drejt sot. Çfarë do bënte? Do sekuestronte pasuri kriminale të pamata. Kjo do mundsonte jo vetëm arsim publik falas, por shumë çka tjetër falas për qytetarët. Ne nuk kërkojmë nota falas. Ne nuk kërkojmë ta marrësh shkollën kot. Ata që propozojnë këtë ligj thon, paguajeni shkollën sa frëngu pulën, pa notat pastaj u afalin. Jo, jo, ne kërkojmë që studentët e aftë, studentët që meritojnë përmes një provimi publik, ta kenë shkollën falas edhe notën ta marrin sipas meritës. Qori shpjegon se përmes masivizimit të protestave, studentët do të synojnë që të arrijet kjo e drejtë. Kemi kohë që organizohemi dhe kemi arritur të prekim nervat shoqërorë. Ne kërkojmë masivizimin e protestës tonë, pikërisht sepse masivizimi do të përmbysë ose do të kthejë mbrapsht jo vetëm ligjin, por shumë çka tjetër në këtë vend. Qeveria e ka kaluar ligjin paturësisht në korrikën shtator, kohë kur universitetet ka qenë mbyllura. Ne kemi protestuar në mënyrë të pandalshme, po protestojmë sot, që është protesta e parë e këtij sezoni të ri akademik, do të vazhdojmë me protesta dhe me forma të tjera të rezistencës qytetare aktive dhe të fortë. Synimi im mbram është që të arrijmë bllokimin e jetës universitare, pra ta bëjmë ligjin që qeveria dhe klientët e saj kanë miratuar, thjesht një cop letër që nuk I vlen askujt për asgjë. Ne do I detyrojmë përmes forcës masivitetit ton që të bëjnë siç do e drejta dhe jo siç duan interesat e tyre dhe të financuesve të tyre. Mas pedagogët e universitetit publik janë kundër kësaj reforme. E kanë shprehur në të gjitha dokumentat që kanë miratuar këshillat e fakulteteve apo senatet e universiteteve. Ndërsa vetë studentët evidentojnë kërkesat e tyre konkrete ndaj ligjit për arsimin e lartë. Kërkesa më madhore është tërheqja e ligjit për arsimin e lartë dhe kërkimi shkencor dhe rinisja një procesi të ri reformuesi I cili bën pjesë të këtij procesi universitar. Studentët, pedagogët, ata që banojnë në universitetin sot dhe njohin problematikat e tij. Ndërkohë nëse do duam të detajojmë, ne flasim për arsim publik falas, për një përshkallëzim të tarifave drejtëseros, për demokratizimin e jetës universitare, për autonominë universitare dhe hapësirat për të pasur liri akademike dhe rritjen e investimeve buxhetit shtetëror ndaj arsimit të lartë. Ne I kemi ndërmarrë deri tani nga protestat, peticionet, rryeza publike, kërkesë për takime me ministrin dhe kanë rënë në vesh të shurdhët, kështu që sot do ndërmarrim çdo jetë e mundur, nga protesta deri në bllokimin e jetës në universitare, derisa të ndalohet implementimi I reformës në fakultete dhe të kthehet mbrapsht. Pedagogu Qori thot se përveç protestave do të shqyrtohet edhe mundësia e një referendumi. Ne po shqyrtojmë mundësinë ligjore të një nisme referendare që do ja lëmë popullit shqiptar pasaj të vendosë nëse është pro një reformë klienteliste që favorizon një grush njerëzit apo është pro një universiteti publik, demokratik, të përgjegjshëm dhe ku I vetmi kriter I diskriminimit është kriteri cilësisë mësimore dhe asgjë tjetër. Po sigurisht që në pararoj kësaj nisme të mundshme referendare do të jenë studentët dhe pedagogët. Nisur nga vendosmëria e protestës, studentët e shohin të mundur realizimin e kësaj nisme. Ky është një ndër aksionet që ne jemi duke marrë në konsiderat dhe sigurisht që do kërkojmë edhe një lloj mbështetje për ekspertizë ligjore nga klinika ndryshme që mund të ofrojmë këto pa pagesë. Mund të jetë e mundshme pavarësisht pengesave që mund të dalin nga KQZ-ja në të cilat ne I kemi në djeni e varësit për vojës që ka ndodhë vetë të fundet. Një referendum për arsimin nga studentët do ishte një hapi rëndësishëm, sepse deri tani referendumi vetëm është bërë për kushtetutën, kështu që do ishte një sukses shumë I madh për ne.
Por a duhet të jetë dora e shtetit apo ajo e tregut që mund të rregulloj gjendjen e arsimit universitar dhe pasuniversitar në vend, kur një raport i publikuar së fundmi nga Lëvizja Mjaft thekson se 87% e studentëve mendojnë se universitetet shtetërore janë të korruptuara. Pedagogu Qori thot se ky raport është një anshëm, pasi nuk merr parasysh situatën e rëndë në universitetet private. Në rast se ky është një raport që merret vetëm me korrupsionin dhe me abuzimin në universitetet publike, ky është një raport i anshëm. Ama unë dita them nga përvoja që universitetet publike ka dy logjika. Është logjika e studentëve dhe pedagogëve, të cilët e duan punën e tyre, janë përkushtuar dhe ndershëm, dhe logjika e një grupi tjetër pedagogësh dhe bajraktarësh, të cilët abuzojnë me pushtetin e tyre. Prandaj në këto dy logjika ne duan të fuqizojmë të parën dhe prandaj jemi këtu, edhe kundër abuzimeve në universitetet publike. Pavarësisht protestave të studentëve, Ministria e Arsimit e ka mbrojtur reformën e arsimit të lartë me argumentin se ligji parashikon rritjen e autonomisë së universiteteve në menaxhimin e burimeve financiare, në përcaktimin e kuotave dhe tarifave, si dhe sjell shumëllojshmërinë e financimit të universiteteve.